السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Disa persona gjenë faj dhe ngren akuza ndaj personave që shërbejnë në administratën e xhamatit, si dhe ndaj atyre që janë antar të thjesht, duke quajtur fajtor për disa sjellje që sipas tyre nuk përputhen me dispozitat e shariatit. Ata kërkojnë që të merren masat disiplinore ndaj tyre, sepse këta po diskreditojnë xhamatin dhe po e njollosin emrin e tij. Megjithatë, shumica prej këtyre personave nuk shkruajnë emrat apo adresat e tyre, ose ato nuk janë reale. Sigurisht nuk merret asnjë mas kundrejt ankesave të tilla, por kur kalon pak kohë, vjen ankesa tjetër duke tërhequr vërejtje për mungesën e masave disiplinore dhe duke e cilësuar si padrejtësi të madhe. Kjo sëmundje e shkresave anonime është përhapur gjerësisht në Pakistan dhe Indi. Rrallëherë më vijnë shkresat të tilla nga median lokal të vendeve të tjera, por pakistanezët që jetojnë jashtë gjithashtu vojnë nga ky ves i ankesave anonime. Kjo nuk është ndonjë dukuri e re. Njerëzit të tillë kanë ekzistuar në çdo kohë, në kohën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, kalifit të tretë rahimullahu alaihi, dhe në kohën e kalifit të katërt rahimullahu alaihi, dhe tani gjatë kohës sime ekzistojnë njerëz që ankohen dhe bëjnë denoncime anonime. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu kishte mbajtur një fjalim të tërë duke trajtuar një rast të tillë, pra një ankesë të tillë, me që ky fjalim është mjaft i pasur dhe i qartë për persona të tillë. Prandaj kam vendosur të flas rreth kësaj çështje duke përfituar nga fjalimi i kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ata që ankojnë dhe akuzojnë, ndërkohë nuk shkruajnë emrat e tyre,
ऐसे लोगों का apo shënojnë करवाने के लिए emra të rrem, जामे और kanë hipokrizi, इसलिए apo janë gënjeshtar. से मैंने इस्तिफादा Po të ishin të sinqert, të vërtetë dhe guximshëm, सोचा nuk do t'i trembeshin askujt. शिकायत करने वाले अपना नाम Ata betohen se do të jenë gjithmonë të gatshëm për të sakrifikuar jetën. Pra, kur vjen çështja për të betuar, ata bëjnë betim मुनाफिकत होती है se do të jenë gjithmonë të gatshëm për të sakrifikuar jetën, pasurinë, kohën dhe nderin, ndërsa kur bëhet fjalë për nderin dhe dinitetin e xhamatit, sipas tyre, fillojnë të fshehin emrat e tyre, që të mos cënohet nderi dhe fama e tyre. माल Pra, ai që tregohet i dobët që në hapjen e parë, ka mjaft gjasa që edhe fjalët e tij të mos jenë të vërteta. यहाँ जब मामला Pra, edhe ankesa e tij të jetë ख्याल में gënjeshtër, pra të mos jetë e vërtetë. कार का आता है Allah i madhërisëm ka shpallur në Kur'anin famlart ताकि se kur ju mbrini ndonjë lajm, ju duhet të kontrolloni atë. इज्जत को नुकसान न पहुंचे Çdo njeri i mençur di mjaft mirë se nuk mjaftojnë vetëm disa fjalë për të nisur hetime. इब्तिदा में ही कमजोरी Por, दिखाती para se të nisen shqyrtime, उसकी बाकी बात verifikohen karakteri dhe besueshmëria e personit që ka përcjell këtë lajm. करीम में तो Pra, अल्लाह ताला në rast të parë, hetimet bëhen rreth tij se a është i pastër ai nga veset të tilla और ये बात dhe a mos fal katëmetat morale. Nuk qëndron akuza e tij nëse ai vetë është i dobët në besim. बात कहने वाला या बात पहुंचाने Në वाला përgjithësi, vihet re se personat që ngren akuza të forta ndaj të tjerëve, qofshin drejtuar përgjegjësve të xhamatit apo antarëve të thjesht, bëjnë një gjë të tillë kur shikojnë se interesat e tyre personale rrezikohen nga të tjerët. पहुंचाने वाला खुद कैसा Prandaj, para se të nisen hetimet, duhet analizuar rasti i ankuesit, उसके बारे में पहले तहकीक pra të akuzuesit. कि A është besimtar apo njeri i lig? वो Nëse nuk dihet asgjë për ankuesin, pra në qoftë se ka një identitet të fshehur, atëherë bëhet një hetim i njanshëm. Ndërsa nëse identifikohet ankuesi, atëherë shurtohet vetë karakteri i tij. E pastaj खुद तो analizohet ankesa duke u ballafaquar me fakte. कि ये ऐसा है वैसा है अमूमन देखा गया है Hazret कि दूसरों पर Kalifi Dyut radhiyallahu anhu shtron si argument këtë ajet kuranor. कोई ओहदेदार है या Allah thot, ja ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. किसी के बारे में Do me thënë, o besimtar, भयानक nëse ju vjen ndonjë njeri i pandershëm me një lajm, atëherë shqyrtojeni atë mirë. कि उनके जाती मुफादात Pra, çdo mas duhet ndërmarr pasi që është bërë shqyrtimi i lajmit. बस तहकीक करने से Ndërsa ankuesi, ये देखना पड़ता है akuzuesi, nëse nuk dëshiron të zbulojë identitetin e tij, atëherë ai vetë mbetet fajtor dhe nuk është e drejtë të merret në konsiderat akuza e tij për të marrë menjëherë masa disiplinore kundër personit të akuzuar. सकता कि वो किस उम्र में Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka thënë se fjala fasik që është përmendur në këtë ajet nuk do të thotë vetëm i lig apo i pandershëm. है Kjo fjalë जमात के मुफादात ka edhe nuanca të tjera, pra ka edhe kuptime të tjera. Për shembull, अपने तौर gërnjar dhe grindavec, pra ai që ka zakon të zihet vazhdimisht. अगर ये भी इल्म हो जाए Fjala fisk nënkupton edhe mungesë bindjeje, तो जैसा कि मैंने ndërsa si mbiemër fasik përdoret për atë person që është i pabindur, kundërshtar dhe grindavec. इसी तरह Fasiku është edhe ai që u kap të tjerëve gabime të vogla, pra gjithmonë është në kërkim të gabimeve तहकीक हो dhe pastaj bën buje me to duke i egzageruar temase. या नहीं E mendon se ata duhen ndëshkuar ashpër, हज़रत मुस्लिम duke përjashtuar çdo mundësi të faljes. Njeri dredharak gjithashtu quhet fasik. इन जाकुम फासिकुम
जाकुम फासिकुम बिनबाइन Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu duke treguar për një Ahmedian të vjetër, शिकायत के rëfen se ai ishte mjaft i sinqert dhe i devotshëm, por kishte zakon që jepte gjykime për çështje fare të parëndësishme. Ai kishte tëmet që sa gjente ndonjë arsye, edhe pse fare të vogël, jepte gjykimin për mosbesimin e personit, pra për daljen e tij nga feja. Për shembull, gjatë namazit, duke recituar pjesën e të shehudit, nëse dikush ngrinte këmbën e djathtë, sipas tij, pra nëse dikush nuk ngrinte këmbën e djathtë, pra e ulte dhe e shtronte këmbën e tij, sipas tij ai menjëherë dilte nga besimi. Meqë Kalifi Dyut radhiyallahu anhu vuante nga artriti dhe shpesh e zinte cerma, ai nuk i ngrinte dot gishtat e këmbës së djathtë. Po të ishte i gjallë, ai Hafiz sahibi, pra ky person, ai me siguri para se të ngryse, do të kishte lëshuar gjykimin për mosbesimin tim. Pra thot Kalifi Dyut radhiyallahu anhu. बात पर लड़ पड़ता हो Persona të tillë e bëjnë këtë me pretekstin se ulja e gishtave është në kundërshtim me praktikën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ky veprim लड़ाका भी और ताउन भी ना tregon se ky njeri nuk beson në sunetin e Resulullahut sallallahu alaihi wasallam. को लेकर Nëse बढ़ा Nëse ai nuk i bindet praktikës e profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nuk i beson as Kuranit famlart, dhe nëse nuk i beson Kuranit famlart, atëherë nuk i beson as Allahut. Dhe kështu mbeti qafir, pra mosbesimtar. कोई माफी का इम्कान नहीं Pra Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka dhënë shembullin e këtyre personave që edhe pse mund të jenë të sinqert dhe të dëlirë dhe të devotshëm, por në rrethana të saktuara veprojnë me nxitim. अहमदी दोस्त के बारे में Ndërkohë, पुराने një person që fsheh identitetin e tij është i dobët në çështjen e besimit तक उनके इखलास का ताल्लुक dhe gjykon të tjerët me këndvështrimin e tij të cekt. Pra, përputhet plotësisht me të gjitha kuptimet dhe tiparet e fjalës fasik. Pra, një person që fsheh identitetin e tij, ai është i dobët në çështjen e besimit dhe gjykon të tjerët me një këndvështrim të tij të cekët, edhe të përcipt, ai pra përputhet plotësisht me të gjitha kuptimet që përmban fjala fasik. Pra, le të jetë e qartë për të gjithë ata që ankohen apo që ngrin akuza drejtuar të tjerëve, se pa treguar emrat e tyre, pra pa treguar identitetin e tyre, ata i kundërvihen porosisë së Kuranit famlart, सीधी रखने का हुक्म है sepse ai jep vendim përfundimtar lidhur me këtë çështje. Pra ai që akuzon tjetrin, por nuk dëshiron të zbulojë identitetin e tij, pra të vetë, तकलीफ की वजह से गाउट atëherë ai vepron në shkelje me mësimet e Kuranit famlart. शहावत की हालत में Sipas Kuranit, në rast të parë duhet kontrolluar shkalla e besueshmërisë së lajmëruesit. कि अगर हाफिज साहब Pra ai person që ka kallëzuar ose që ka akuzuar शाम तक dikë tjetër, वो मुझ पर भी कुफर का पता लगा ai në rast të parë kur ai bën një kallëzim të tillë, denoncim të tillë, atëherë në rast të parë duhet kontrolluar shkalla e besueshmërisë së atij personi. रसूल करीम Po të veprojmë vetëm në bazë të informacionit, pa bërë asnjë hetim, duke ndërmarrë masa të rrepta disiplinore, ashtu siç kërkon ankuesi, atëherë xhamati në vend të zhvillimit dhe përparimit do të bjerë në rënje e rënim. मान नहीं Në këtë mënyrë nuk do të bëhet asnjë hetim dhe kontrollim, as nga kalifi e as nga sistemi i xhamatit, dhe masat do të merren thjesht në bazë të ankesës, duke rrezikuar ndjeshëm hetësurinë e xhamatit. चाहे वो मुखलिस भी हो ये मिसाल थी Pra, kështu do të qohet çdo kush dhe do të kërkojë drejtësi sipas kushteve të tij. भी कमजोर हो Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu sqaron që ndonse e njohim इन तमाम paditësin si njeri i drejtë, किए गए हैं फासिक i sinqert dhe i përmbajtur, por pas padis ai patjetër duhet të jetë objekt hetimi.
Pra, edhe pse ai mund të ketë qenë i dëlirë dhe i sinqert, por pasi që ka bërë padi, që ka ngritur akuzën ndaj dikujt, atëherë edhe ai person bëhet objekt i hetimit. Pra, kjo do të thotë se vetëm akuza e dikujt nuk mund të merret si argument apo dëshmi për të gjykuar të akuzuarin. Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po udhëhiqte namazin dhe gjatë këndimit të Kuranit ngatroi fjalët. Hazret Ali radhiyallahu anhu, i cili ishte në xhamat, ja kujtoi fjalët. Por profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e pëlqeu këtë. Dhe pas namazit e u drejtua duke thënë se përsi e kishte kujtuar fjalët gjatë namazit. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, duke shpjeguar këtë hadith, ka thënë se mos pëlqimi profetit sallallahu alaihi wasallam kishte për qëllim që Ali radhiyallahu anhu kishte detyra më të rëndësishme dhe këtë punë t'u alinte të tjerëve, pra hafizve që mësonin Kur'anin pre profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka thënë që nëse paditësi anonim është një person me gradë të lartë në xhamat, unë e këshilloj që këto çështje tu kaloj të tjerëve dhe të fokusohet në përgjithësi të veta. Por me që paditësi nuk ka zbuluar identitetin e tij, pra Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu flet për rastin që i kishte ndodhur, që dikush kishte shkruar një shkresë dhe kishte bërë padi ndaj disa personave. Edhe Kalifi Dyut radhiyallahu anhu në fjalimin e tij thotë që me që paditësi nuk ka zbuluar identitetin e tij, prandaj nuk dihet statusi dhe grada e tij. Ai nuk mund të këshillohet. Së dyti, akuzat që ishin ngritur ndaj zyrtarëve, sekretarëve dhe grave të xhamatit ishin mjaft të rënda dhe të pa baza. Në një anë, ai akuzon se këta persona po veprojnë duke shkelur Kur'anin dhe mësimet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj janë fajtor, ndërsa ai vetë duke mos respektuar kushtet e padis, po vepron në kundërshtimin e tyre. Parimi kryesor që duhet respektuar është zbatimi i porosive të Kuranit famlar dhe sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Sipas Kuranit, derisa dikush akuzohet publikisht, duhen paraqitur edhe provat që të nisen hetimet. Por derisa nuk dihet identiteti i personit, pra identiteti i personit mbahet i fshehur, atëherë si mund të nisen hetimet? Pra, paditësi në këtë rast po shkel porositë e Kuranit famlar. Mirësia qëndron në bindje dhe në nështrimin ndaj mësimeve të Kuranit famlar dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëse dikujt nuk i pëlqen diçka për shkak të natyrës së tij apo zakoneve të shoqërisë, por e njëjta gjë është e pranueshme sipas mësimeve të Kuranit dhe praktikës së profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ajo nuk ka asnjë tëmet. Pra, ato veprime nuk kanë asnjë arsye për të kritikuar apo nuk kanë asnjë mangësi. Disa persona për shkak të natyrës së tyre apo duke u ndikuar nga traditat vendore dhe shoqërore, tregojnë fanatizëm në disa çështje. Megjithatë, vërtetët e tyre, qofshin në çështjet fetare, nuk kanë asnjë peshë. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka rrëfyer një ngjarje nga jeta e Mesihut e premtuar selam për të shtjelluar këtë çështje. Ndonse e kam cekur këtë ngjarje edhe më parë, por këtu ajo referohet më hollësisht. Pra, njëherë Mesihu i premtuar selam po shëtiste në stacion tokë me bashortën e tij. Aso kohë dispozitat rreth mbulesës interpretoheshin dhe zbatoheshin me shumë rreptësi. Gratë përcyleshin deri në stacion nëpër barela që ishin të mbuluara nga perdet. Pra askush nuk shikonte dot ato. Dhe ato përcyleshin
përcileshin deri te vagonat अब नहीं, në këtë mënyrë, लेकिन pra deri te vagonet e trenit në këtë mënyrë, dhe pastaj kur hipnin në vagon uleshin dritaret që të mos duke asnjë grua, pra askush të mos e shikonte ato. ये शिकायत Kjo mbulesë ishte mjaft e mundimshme dhe u kundërvihe dukshëm dispozitave të Islamit. की तालीम के खिलाफ काम कर रहे हैं। Mesiu premtuar selam në çdo çështje u drejtohej mësimeve të Islamit. Bashortja e Mesiut e premtuar selam vishte feregjen dhe dilte jashtë për shëtitje. शिकायत और उसके सबूत की Edhe atë ditë ajo kishte veshur feregjen वो खुद उनको dhe Mesiu premtuar selam po shëtiste me të në platformë. मुझे भी जब लिखते हैं तो उन शराइत को ही तोड़ रहे होते Molvi Abdul Karim Sahibi dhe Hazrat Molvi Nuruddin Sahibi हैं। चीज तो कुरान करीम के अहकामात gjithashtu gjendeshin aty. और सुन्नत पर अमल करना Molvi Abdul Karim Sahibi nga natyra ishte njeri i rrept dhe ai kujtoi se kjo sjellje, pra shëtitja e Mesiut e premtuar selam me bashorten e tij, nuk ishte e drejtë. Ai nuk kishte guxim të shprehe Mesiut e premtuar selam, prandaj vajti te Molvi Nuruddin Sahibi dhe i tha: "Shiko çfarë po bëhet. Nesër të gjitha gazeta do të buqasin me lajmin që Mirza Sahibi po shëtiste në platformë me bashorten e tij. Dhe do të qarkullohen pamflete dhe njoftime për këtë çështje. Ju lutem, shkoni te Mesiu premtuar selam dhe tregoja një ati." Hazret ज़ौकी Molvi Nuruddin Sahibi u përgjigj se unë nuk po shoh asgjë të keqe këtu. के ज़रिए से Nëse juve nuk ju pëlqen diçka, atëherë më mirë thuaj vet. बात बुरी लगी। Molvi Abdul Karim Sahibi shkoi te Mesiu premtuar selam, i cili kishte shkuar mjaft larg duke shëtitur. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक Pas pak वो सही Molvi Abdul Karim Sahibi u kthye kokulur. में कोई ऐब नहीं। Hazret Molvi Nuruddin Sahibi radhiyallahu anhu rëfen se isha kurishtar të dija se çfarë ishte përgjigjur Mesiu premtuar selam. वो आज से मुतासिर Unë e pyeta: "Molvi Sahib, हालात में, çfarë ju përgjigj Mesiu premtuar selam?" Ai tha: लेकिन "Kur i thash se çfarë po bëni kështu dhe si do të reagojnë njerëzit, ai më tha: "Çfarë të thon? Se Mirza Sahibi po shëtiste kështu me bashorten e tij." इस बात की वजाहत में Molvi Sahibi ishte bërë pishman për këtë pyetje. वाकया बयान Bashorti i Mesiut premtuar selam ishte e mbuluar dhe shëtitja në një çifti të martuar bashkërisht nuk kishte asgjë të padrejtë. अब इस हवाले से आ रहा है कि एक दफा मसीह मौद अलैहिस्सलाम I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu dilte për shëtitje me bashortet e tij. Një herë ai kishte bërë garë me Hazrat Aisha radhiyallahu anha në praninë e të tjerëve. स्टेशन पर Fillimisht ai kishte mbetur mbrapsht, जो लोग pra खानदानी fitoi Aisha radhiyallahu anha në garën e parë. Ndërsa në garën e dytë आती थी profeti sallallahu alaihi wasallam e mundi Aisha radhiyallahu anha. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam डबे तक i tha: "Tilka bi tilka." Do me thënë, kjo ishte hakmarrje për humbjen e parë. Pra, profeti sallallahu alaihi wasallam shëtitjet me bashortet e tij nuk i konsideronte të padrejta. Dhe ajo që është të lejuar në Islam nuk mund të konsiderohet shkelje apo e ndaluar. आप फरमाते हैं कि पर्दा तकलीफ देने वाला था और इस्लाम की तालीम Nëse के खिलाफ था। dikush akuzon tjetrin, atëherë kjo nënkupton se sipas paditësit, i padituri nuk respekton mësimet e Islamit. पहन लेती थी Duke treguar për akuzuesin në fjalë, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka treguar se në letrën e tij ai i quan disa persona të ulët në pozitë e pastaj vijon me akuza personale dhe familjare, duke quajtur të poshtër disa persona, që të cilëve u kanë besuar detyra në xhamat. Ai bën edhe disa akuza të rënda për të cilat sheriati kërkon 4 dëshmitar okular si kusht paraprak për të bërë padin. Ndryshe, njerëzit pa pasur asnjë provë bëjnë shpifje kundër dikujt për marrëdhënie. Pra, nëse dikush guxon të akuzojë dikë për marrëdhënie me mashkull apo me një femër, ai gjithashtu duhet të paraqes 4 dëshmitar okular. तो आप जाके हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को समझाएं। हज़रत मसीह अव्वल ने कहा इसमें क्या बुराई है, मुझे तो कोई बुराई नहीं। Hazret Kalifi dyut radhiyallahu anhu
tregon se i vjen çudi बुराई लग रही तो se i ndjenjat fetare janë ngjallur atij, pra personit në fjalë. मौलवी अब्दुल करीम साहब मुस्लिमों के पास Ai thotë se më vjen çudi se i ndjenjat fetare janë ngjallur atij që vet i kundërvihet Kuranit famlar. Dhe shpif lloj akuzash për të tjerët që i ndalon Kurani rreptësisht. फरमाते हैं कि मुझे शौक हुआ कि पूछूं क्या जवाब मिला Kurani famlar jo vetëm që ndalon nga shpifjet, por ka sankcionuar dënimin e 80 rrahjeve me kamgjik për shpifësit. Pra, akuzuesi i tillë jo vetëm që shkel porosin e prerë të Kuranit, madje akuzon आपने फरमाया आखिर वो क्या कहेंगे tjetrin për veprime që ndalohen nga Kurani, ndërkohë është ai që i kundërvihet Kuranit. Shikoni pozitën e akuzuesit. उमुल मोमिनीन ने पर्दा किया हुआ था Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thotë që shikoni pozitën e akuzuesit. काबिल Së pari ai fshehu identitetin e tij. करीम Pastaj nuk paraqiti as dëshmi apo provat të nevojshme. लोगों के सामने As unë e as Mesiu premtuar alayhis salam nuk kemi të përjashtuar nga rregullat e shariatit. Vet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i detyruar të nënshtrohej dispozitave të shariatit. Pra, ky njeri ka bërë disa akuza që janë të dënueshme sipas shariatit. Dhe shariati për gjykimin e kësaj çështjeje kërkon dëshmitar, por zotria kërkon që filani të nënshtrohet masat अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि që filanit të nënshtrohen masa ndëshkimore sepse ka shkelur shariatin. Por mua mos më kërkoni llogari. Pra, pa paraqitur asnjë provë, बीवियों के साथ फिरना मायूब ख्याल नहीं pa e nxjerrë dhe pa dhënë 4 dëshmitar okular, ai kërkon që të vetëm në bazë të ankesës të vendosen dhe të merren masat disiplinore. वो शख्स इस्लामी तालीम Kjo më sjell ndërmendje ngjarje gazmore nga fëmijëria ime, शिकायत करने वाले के बारे में që ende më ngjall gëzim. Unë isha në klasën e 5 apo të 6 छोटे दर्जा का है dhe वहाँ फिर वो खान mësuesi ynë vepronte në këtë mënyrë që nxënësi i cili do të përgjigje pyetjeve të tij brenda kohës së caktuar, और बाहर ai बात ऐसे लगाए e kalonte në rreshtin e parë. Pra ai nxënës kalonte në rreshtin e parë. और गवाह भी Ne ishim në këmbë dhe mësuesi bëri një pyetje. Një nxënës i u përgjigj, है por sa kishte mbaruar përgjigjen, një tjetër nxënës ndërhyri duke i thënë mësuesit se ajo përgjigje ishte e gabuar. कोई किसी पर ताल्लुकात के इल्जाम लगा देते हैं Mësuesi pra ai pas e dha edhe përgjigjen e saktë dhe mësuesi i thiri nxënësit të parë और गवाह भी जरूरी që të lironte vendin për nxënësin e dytë. Pra për këtë nxënës i cili kishte treguar përgjigjen e saktë. Duke liruar vendin, nxënësi i parë i tha mësuesit që fjalën gabuar nxënësi tjetër kishte shqiptuar gabimisht. Pas kësaj mësuesi e lejoi që të rrinte në vendin e vet, ndërsa nxënësin e dytë e çoi sërish aty ku ishte. किसी पर I tillë është shembulli atyre kritikëve dhe shpifësve që akuzojnë të tjerët mirë apo keq, por mënyra e të akuzuarit është pothuaj kriminale. दिया है Dhe kështu, në vend që t'i tregojë fajin tjetrit, चलता है pra në vend që të tregojë fajin tjetrit e bëjnë veten me faj. हैसियत क्या हुई E pastaj bëjnë zhurmë sikur askush nuk e kap fajtorin. Pra, kur vet nuk plotësojnë kushtet dhe rregullat ना हजरत e shariatit आजाद dhe pastaj bëjnë zhurmë duke pretenduar që edhe pse është njoftuar për fajin e personit, nuk po bëhet asgjë për të kapur fajtorin. Ndërsa kallëzuesin e vendosin në altar, në fakt edhe gjykatësit nuk kanë faj, sepse edhe ata janë varur nga shariati. Nëse doni të vendosni sundimin e Kuranit, atëherë sundimin e Zotit pranojeni mbi veten tuaj. Nuk është e drejtë që të kërkoni sundimin e Zotit për të tjerët ndërsa veten doni jashti. Pra veten kërkoni që të vendoset jashti. Prandaj, duke u drejtuar këtyre kritikëve dhe paditësve, unë u them
कि सवाल का Ayaz qadre khud bëshanas. Do me thënë, o Ayaz, i mbaje mend pozitën dhe statusin tënd. Ata që fshehin emrat e tyre सवाल किया dhe akuzojnë të tjerët nuk kanë asnjë vlerë. Kjo është arsyeja që मास्टर जी në vend të provave dhe argumenteve, ata thjesht bëjnë shpifje se filani i përket filani fis, apo filani nuk ka asnjë status, filani është i atill e të tjerë e të tjerë. कहा कि Këto akuza janë të pabaza. Dhe personet të tillë nuk kanë karakter të qëndrueshëm. Ne duhet të ndjekim porositë e Allahut. Ai është Zoti ynë dhe Zoti i çdo kujt, i cili furnizon çdo kënd dhe u ka siguruar mjete të nevojshme për rritjen dhe zhvillimin e tyre. Derisa यही हालत për gjithçka ne i drejtohemi Zotit, prandaj edhe për porositë dhe udhëzimet do t'i bindemi vetëm atij, e jo akuzuesve. इस तरह इसको सजा दिलाते दिलाते खुद सजा के मुस्तहिक हो जाते हैं और फिर शोर मचाते हैं Siç kam shprehur edhe më parë, që shpifësit në një anë duan t'i ndëshkojnë të tjerët sipas shariatit, ndërsa veten e përjashtojnë nga dispozitat e tij. Pra, njerëzit e tillë bëhen gjykatësit e vet, उनको कायम करना चाहते हो por kurdo që zbulohet e keqja e tyre, ata do të nënshtrohen masave disiplinore sipas shariatit. कि दूसरों पर तो खुदा ताला की Disa çështje janë të tilla ku patjetër nevojiten dëshmitarët. Nëse mungojnë dëshmitarët, bien edhe akuzat. Nganjëherë dëgjojmë se filani kishte bërë dëshmi të rreme dhe shpëtoi veten. Kur të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam i erdhi një çështje e tillë, ai porositi që të betohen një njeri prej tyre. Pra, një palë të betohej për këtë çështje. Pala tjetër akuzoi se ai और इल्जामों person është renatsak dhe mund të bënte 100 betime të rrena. फलां खानदान का है फलां की I हसीयत dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam deklaroi se ai do të gjykojë këtë çështje vetëm sipas porosive të Zotit, pra sipas dispozitave të shariatit. लगाने वाले खुद Nëse një palë jep dëshmi të rrema, atëherë kjo çështje i takon Zotit dhe ai vetë do të ndëshkojë atë. और अल्लाह ताला ही Pra, जो हमारा रब ky parim duhet të mbajtur parasysh që asesi vendimi nuk jepet vetëm në varësi të padis apo të akuzave të paditësit. तो फिर बात अल्लाह ताला की मानी जाएगी ना Drejtësia नाम लगाने वाला mbi akuzat do të jepet sipas metodologjisë që na ka mësuar Kurani. ये लोग शिकायतें करने Aty दूसरों को ku kërkohen 2 dëshmitar, duhen paraqitur 2 dëshmitar. Aty ku kërkohen 4, duhen paraqitur 4 dëshmitar. Dhe pastaj të hetohet mirë çështja në fjalë dhe në fund të lëshohet verdikti, pra të jepet vendimi. Suksesi ynë varet nga fakti बाहर भी जब që ne sipas urdhrit të Zotit të veprojmë me drejtësi në çështjet tona. Dhe jo që duke u nisur nga interesat personale apo prioritetet tona. बातें ऐसी हैं जहाँ गवाहों की जरूरत Të detyrojmë administratën apo kalifin e kohës që të japin drejtësi sipas kushteve tona, sipas kritereve tona. है उसके शरीर के मुताबिक फिर कुरान के मुताबिक फिर Allahu u dhën të mend edhe këtyre personave që bëjnë akuza dhe kritika të forta dhe bëjnë edhe shpifje. झूठी कसम खा ली Nëse ata janë और अपने आप को बचा लिया kanë të drejtë, atëherë le të denoncojnë bashkë me të gjitha dëshmitë që disponojnë, duke shfaqur edhe identitetin e vet, me qëllim që të bëhet pjesë e hetimit. फरमाया Po गया kështu, के मुताबिक kur njerëzit shikojnë se me të vërtet po pengohet hetësuria e xhamatit, ata duhet të dalin përpara me guxim, të denoncojnë gabimet dhe të bëhen gati edhe për rrethanat, edhe për kushtet, edhe për pasojat. तो खुदा ताला Allahu i mundsoft edhe administratës së xhamatit, e cila është caktuar prej kalifit, वो खुद ही उसे të respektojnë të gjitha aspektet dhe kërkesat e drejtësisë dhe të veprojnë sipas urdhrave të Kuranit famlar. किसी की शिकायत पर Pas namazeve do të udhëheq në gjenaze, हुए रसूल के मुताबिक नहीं disa gjenaze
dhe gjenazja e parë i përket një dëshmori जहाँ pra është दो गवाहों की जरूरत i të ndjerit Sheikh është i ndjer Sheikh Sajid Mahmud Sahib, i biri i të nderuarit Sheikh Majid Ahmed Sahib. Ai ishte 55 vjeç dhe jetonte në lagjen Gulzar Hijri të Krahinës Karachi dhe kundërshtarët e xhamatit e qelluan atë me armë और फैसले वाले बने pas namazit të akshamit të datës 27 nëntor të këtij viti, ndërsa ai ishte ulur në makinën e tij afër shtëpisë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sipas të dhënave दूर करने वाले या Sheikh Sajid Mahmud Sahibi के उसके मुताबिक punonte si në furnizimin e pjesëve të këmbimit në fabrikën e miellit, तो फिर खुलकर edhe सबूतों के साथ kur ishte kthyer nga pazari me datën 27 nëntor në kohën e akshamit, edhe po ktheja nga pazari duke bler ushqime जब देखते हैं për në shtëpi, edhe ishte ulur në makinë, një motociklet से i afrua edhe disa persona të pa identifikuar qelluan 4 herë mbi të dhe pastaj sërish duke kthyer dhe duke larguar nga motocikleta sërish kanë qelluar në drejtimin e tij dhe u larguan me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Edhe si rezultat i sulmit, një plumb kishte goditur krahërorin e tij dhe kishte kaluar përmes trupit të tij. Një plumb kishte goditur edhe këmbën e tij. Ai menjëherë ishte quar në spital, ishte përcjellë në spital, por nuk arriti dot të mbijetonte, edhe parisa të niseshin mjekime, ai kishte ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmediati ishte hyrë në familjen e tij में रहते थे मुखालफिन ने nëpërmjet stërgjushit të tij Sheikh Fazl Karim Sahib, i cili kishte pranuar xhamatin në vitin 1920. Martiri i ndjer, शेख साजिद महमूद साहब babai i martirit Sheikh Majid Ahmed Sahibi kishte ardhur nga Kanpuri, pra që ndodhet në Indi, edhe pastaj në vitin 1961 ata ishin vendosur në Karachi dhe के वक्त बाजार से घर का edhe gjushi i të ndjerit ka qenë presidenti i xhamatit të Lahorit për një kohë të gjatë, सवार नाम मालूम edhe stërgjushi i tij Hazrat Aladin Sahibi ishte ndër sahabat e Mesut premtullah salam, ndërsa Seth Muhammad Siddiq Bani Sahib nga Kolkata ishte gjushi i bashortes së të ndjerit. Dhe ai kishte përfunduar shkollën, kishte bërë bachelor, kishte kaluar 5 vite të vështira pas përfundimit të shkollës, pra të arsimit, edhe pastaj kishte filluar biznes me furnizimin e pjesëve të këmbimit në fabrikën e miellit, edhe Allah e bekoi punën e tij dhe u zgjerua edhe tregtia dhe biznesi i tij. Edhe djali i tij që është kryetar i Khudamul Ahmadiyya në atë zonë, edhe ai punonte bashkë me Taatin. शहीद मरहूम के वालिद शेख मजीद अहमद साहब I ndjeri kishte një lidhje besnikërie ndaj kalifatit dhe e donte dhe jashtëzakonisht shumë sistemin e kalifatit dhe ishte lidhur ngushtë me këtë me kalifat. Edhe fëmijëve të tij ai u bënte porosi që të lidheshin gjithmonë, të mbeteshin gjithmonë të lidhur me xhamatin, me sistemin e xhamatit, edhe merrte pjesë në kontributet financiare dhe edhe për të njëjtën gjë edhe ai këshillonte edhe fëmijët e tij. Gjithmonë kishte merak për të paguar premtimet e tij dhe për të paguar kontributet e tij
dhe për këtë arsye kishte mbajtur edhe një poqe të veçantë në dyqan ku ai fuste dhe parat për kontribute. Ai ishte shumë korrekt edhe në çështjet e parave, pra në marrëdhënie ishte njëri shumë i ndershëm dhe vepronte me falje dhe me modesti, edhe gjithmonë sule me dhemshuri, edhe me motra dhe me vlezërit e tij, edhe asnjëherë nuk mbante nuk zemrohe me askënd. Ishte njëri shumë i qiltër dhe i pastër, edhe respektonte lidhjet farefisnore, edhe sële jashtëzakonisht mirë në mënyrë shembullore edhe me të afërmit e bashortes, edhe nuk kishte urrëtie ndaj askujt, nuk mbante inat për askujt, edhe të gjithë fjalët që më kanë shkruar këto janë, domethënë, mund të përmblidhen në këtë mënyrë që ishte njëri që ishte shumë i dashur dhe shumë i qiltër. Kur nëna e të ndjerit, që është mjaft e moshuar dhe edhe e sëmur, kur asaj u njoftua për martirizimin e djalit të saj, ajo menjëherë tha që djali im është martir dhe askush nuk do të qajë, dhe askush nuk do të lëshoj lot për të. Edhe përsëriti këtë fjali disa herë. Dhe edhe bashortja e të ndjerit ka përballuar këtë ngjarje me mjaft kuraje dhe guxim, dhe është treguar mjaft e durueshme. Edhe djali i të ndjerit ka thënë që babai i tij ishte i qëndrueshëm dhe i këmbëngulur dhe kishte një besim të palëkundshëm në Zotin e lartësuar. Edhe gjithmonë thoshte Zoti më ka nderuar dhe më ka dhënë më ka bekuar. Dhe ishte i përpikt në ibadet dhe ishte njëri i dhemshur. Dhe vajza e të ndjerit ka treguar që pas vdekjes së babait kishte parë një ëndër që është një kopsht i madh ku gjenden shumë persona me fytyra të nushme dhe të gjithë janë veshur me rroba të bardha dhe rroba të ndritura, dhe aty gjendej dhe jati i saj, dhe ai kishte një pozitë të lartë dhe të gjithë e kishin rrethuar babain e saj dhe po shprenin kënaqësi. Dhe në këtë mënyrë babai i saj heste në një drejtim të saktuar dhe të gjithë e ndiqnin nga pas në një formë karvani, dhe të gjithë ishin shumë të kënaqur me babain e saj. Dhe po kështu edhe nëna e të ndjerit kishte parë në ëndër që djali i saj ishte shumë i lumtur, kishte parë në ëndër që djali i saj i drejtohet dhe i thotë që jam shumë i lumtur këtu dhe mos keni merak për mua. Ai ka lënë pas 4 vlezër dhe 6 motra, dhe Allahu e mëshiroft dhe ja lartësoft shkallës shpirtërore. Gjenaza dytë është i Sheikh Abdul Qadir Sahibit, i cili ishte ndër dervishat e Kadianit. Ai ka ndruar jetë më datën 26 nëntor të 2016. Ishte 92 vjeç. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahmediati, familja e tij është prezantuar me Ahmediatin nëpërmjet Abdullah Sanori Sahibit, i cili ishte ndër shokët e Mesihut e Premtuar selam. Dhe në nëntor të vitit 1947, kur karvani i fundit do të nisej nga Kadiani për në Pakistan, dhe ai ishte bashkë me nënën e tij dhe në një kamion,
atëherë kur I afrua kamioni kufirit të Kadianit, nëna e tij ndaloi kamionin dhe I porositi që të qëndronte në Kadian për të mbrojtur vendet qendrën, për të mbrojtur qendrën. Ai ishte lidhur, kishte një dashuri të veçantë dhe ishte një shërbëtor besnik I kalifatit, kishte një besim dhe të palëkundshëm në Zotin e Lartësuar dhe çdo gëzim dhe çdo hidhërim e pranonte me kënaqësi, duke konsideruar vullnetin e Zotit, pëlqimin e Zotit. Kishte një sjellje shembullore me bashorten, me fëmijët, edhe me fareficin e tij. Dhe deri në momentin e fundit bënte çdo gjë me dorën e vet, edhe kishte shërbyer në disa departamente të xhamatit në Kadian. Djali I tij ka njoftuar që me që po afrohej Xhelsa Salana, babai I tij kishte bler materiale për të lyer shtëpinë dhe atë natë e thiri dhe tregoi që më duket se po më afrohet, po më është afruar momenti I fundit. Unë kam marrë 500 rupi borxh, I kam marrë 500 rupi filanit dhe kam për të paguar ato para dhe e porositi që të paguante, edhe vetëm pas pak kishte ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalën pas 3 vajza dhe një djalë, Nasr Vahid Sahib, I cili jeton në Kadian dhe po I shërben xhamatit. Gjenazja e tretë është I Tanvir Ahmed Lon Sahibit nga Nasrabad, Kashmiri, I cili ka ndruar jetë me datën 25 nëntor. Ai punonte në polici dhe gjatë shërbimit në Kulgam, disa persona të armatosur, të paidentifikuar, qëlluan në drejtimin e tij dhe ai ndroi jetë. Pra edhe ishte martir në këtë mënyrë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishte shumë I kujdesshëm dhe përpikt në namaze dhe në agjërim. Ishte njëri I dhemshur, që ndihmonte të varfërit. Ishte njëri I sjellshëm, gazmor, njëri shumë I dobishëm për të tjerët, shumë trim dhe I guximshëm, dhe gjithmonë mbështetet tek Allahu I Lartësuar. Gjithmonë ishte I gatshëm për të sakrifikuar në mjete financiare. Gjithmonë ishte I përpikt në kontributet e tij dhe ndihmonte edhe dhe kalën nënën e tij dhe 2 motra dhe 6 vëllezër, edhe 3 fëmijë. Edhe një fëmijë është edhe në Vakfeno. Allahu I Lartësoft, Allahu I Mëshiroft dhe edhe ja mundsoft që edhe fëmijët e tij të jenë të lidhur me xhamatin dhe kalifatin. Amin. आपका एक बच्चा तरीक़े फ़िनों में शामिल है। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके बच्चों को भी हमेशा जमात और खिलाफत से वाबस्ता रखे, नेकियों पर कायम रखे, उनका खुद कफ़ील हो। Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر